Genta Ismajli dhe partneri I saj turk. Usta po jetojnë prej kohësh një histori të bukur dashurie, e cila së shpejti do të kurorzohet me martesë. Lajmin e bukur e ka dhënë vet Genta. Genta Ismajli ka publikuar një video në Insta Story, ku gazetarët e pyesin nëse kanë një surprizë për publikun. Po, I kam dy përgjigjet këngëtarja. Pas kemi Dasmë, shprehet një ndër gazetarët dhe Genta konfirmon. E gjete, shprehet ajo. Genta Ismajli nuk ka folur për surprizën e dytë, por mendon se shpritja e ëmbël. Kujtojmë se në media është raportuar se Genta është të zënë me binjak. Pra pas kenat e përputhën,